Presidenti Aleksandar Vučić kam rritur në Zvicër për të marrë pjesë në forumin ekonomik botëror në Davos. Për të gjashtin vit radhazin e po luftojnë për pozicionin më të mirë të Serbisë në botë dhe ardhjen e investitorëve të rinj në Serbinë tonë, ka theksuar Vučić në Instagram. Presidenti do të marrë pjesë sot në ceremoninë zyrtare të hapjes së forumit dhe prezentimin nga presidenti i Komisionit Europian Ursula von der Leyen, si dhe në takimin ku do t'ju drejtohet presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump. Në forumin botëror liderët ekonomik, Vučić do të marrë pjesë në seancën dialogu diplomatik mbi Ballkanin perëndimor. Lëvizja vetëvendosje, partia që fitoi mbështetjen më të madhe të qytetarëve në zgjedhjet e tetorit, propozoi sot liderin e saj, Albin Kurtin, si mandatar për formimin e qeverisë së re. Faksimilin e këtij dokumenti ka shpallur televizioni Klan Kosova i Prishtinës. Vetëvendosja ja dërzoi propozimin për mandatar presidentit Thaçit pas disa thirrjeve të tija, ose për të emruar mandatarin, ose për të informuar atë për dorëheqjen e tij. Lëvizja vetëvendosje e Kurtit nuk ka shumicën e parlament të përformuar qeverinë me vete dhe ende nuk ka asnjë informacion që muajt e bisedimeve me lidhjen demokratike të Kosovës janë në përfundim. Nga sot fillon një afat prej 15 ditësh për votimin e qeverisë në Kuvendin e Kosovës, që kërkon një shumicë të thjeshtë prej 61 votash nga gjithsejt 120 deputet. Lideri vetëvendosjes Albin Kurti, pasi u emrua nga partia e tij sot për mandatar të qeverisë, ai u drejtua publikut përmes një mesazhi video të postuar në llogarinë e tij në Facebook, duke sqaruar se nuk është arritur asnjë marrëveshje me LDK-n. Ai theksoi se ai kundërshtoi propozimin e fundit të Isa Mustafës dhe i bëri thirrje partnerit të tij të koalicionit eventual që të kthehet në tryezën e bisedimeve për të formuar qeverinë. Kurti theksoi se ai nuk mund të kthehet në vitin 2019 dhe përsëriti se zgjedhja Glau Konjufcës si kryetar të parlamentit është vendim të cilin partia e tij nuk do të anulojë dhe shprehu besimin e ti se vetëvendosja dhe LDK mund të arrijë një marrëveshje. Presidenti Hashim Thaçi ka nxjerr dekretin që emëron Albin Kurtin si mandatar të ri të qeverisë dhe ai ka dërguar dokumentin e Kuvend të Kosovës dhe në adresën e vetëvendosjes. Ky është një hap shumë i rëndësishëm për krijimin e institucioneve të reja. Afati kushtetues për formimin e qeverisë së Kosovës fillon sot, ka shkruar Thaçi në profilin e tij në Facebook. Thaçi i ftoi udhëheqësin e vetëvendosjes në një takim në mesditë sot, njofton koha, por megjithatë ky takim u shty. Nëse Kurti nuk arrin të sigurojë shumicën e kërkuar për të formuar qeverinë brenda 15 ditëve të ardhshme, Thaçi do të ofrojë mandatin palës tjetër dhe nëse kjo përpjekje dështon, Kosova do të ketë zgjedhje të reja të parakoshme parlamentare. Nën kryetarja LDK-s Vjosa Osmani tha se partia e saj është e gatshme për të arritur një marrëveshje me vetëvendosjen, duke shtuar se dy javët e ardhshëm duhet të përdoren për një marrëveshje dhe jo për akuzat të ndërsjella, transmeton gazeta Express. Pozicioni LDK-s është thënë qartë në ditët e mëparshme dhe ne kemi konfirmuar gatishmërinë tonë për të arritur një marrëveshje me vetëvendosjen. Tani që zyrtarisht kemi një mandat për përbërjen e qeverisë dhe kohën e caktuar, ne duhet të përdorim dy javët e ardhshme në mas më të plot për të arritur një marrëveshje pa fajsuar njëri tjetrin, tha Osmani. Si pas saj, të gjitha mos marrëveshje duhet të lihen me njën dhe besimi me dy palve duhet të rikthehet. Drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi Marku Gjurisht tha se që nga fillimi i vitit zbatimi i programit Serbia 2020-2025 ka filluar në territorin e Kosovës, mbrenda se cilës Serbia nda 150 milion euro shtesë. Dua të kujtoj se gjatë vitit të kaluar me iniciativën e presidentit Vučić, me bashkëpunimin e plot të qeverisë, zyres dhe të gjitha institucioneve kompetente, filloi zbatimi i 348 projekteve të ndihmës dhe mbështetjes për popullin ton, tha Gjurić. Ai theksoi se kjo përfshin rindërtimin e shkollave, ambulancave, spitaleve dhe infrastrukturës së plot dhe theksoi se qëllimi në periudhën e ardhshme është të arrijmë
të secili që ndihet si qytetar i Serbisë në Kosovë. Linja ajrore gjermane Lufthansa njoftoi sot se së shpejti do të hap një linjë ajrore Prishtinë-Beograd pas 20 vitesh, raporton lajmi. Propozimi u paraqit në ceremoninë e ambasadën amerikane në Berlin në praninë e ambasadorit Richard Grenell. Këshilltari i sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Robert O'Brien përshkroi në shkrimin e letrës së synimit për rivendosjen e linjës ajrore Beograd-Prishtinë si historike, duke përmendur se lidhjet ajrore komerciale janë shtylla kurrizore e ekonomisë moderne. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Marku Gjurish njoftoi se përveç 12 linjëve të rregullt të autobusëve çdo ditë që vijnë nga Beogradi dhe Prishtina së shpejti mund të lidhen me një kompani ajrore, por vetëm kur Prishtina të heq takset për produktet serbe. Historiani Saša Adamović thotë se përfaqësuesi i Kongresit Eliot Engel, i njohur si nga lobistët më të mëdhenj të Kosovës, ndërkohë duket se ka marrë përsipër edhe si ministri jashtëm amerikan nga senatori John McCain, i njohur për qëndrimin e tij jashtëzakonisht rusofobik dhe rëndësisht pro-shqiptar. Engel, si shënon Adamović, mbajti ligjërata dhe generalit e paktit të NATO-s James Fogo, të cilit guxoi t'i tregoj mirëkuptim për pozicionin e Serbisë. Engel priti një muaj që Fogu t'i përgjigjet në komentin e tij për marrëdhëniet Serbi-NATO pak përpara formimit të qeverisë së Kosovës. Në atë mënyrë ai dërgoi një mesazh të dyfisht serbeve se politika tyre për të mos njohur Kosovën është diçka që nuk mund të tolerohet për shqiptarët e Kosovës, që Amerika qëndron fort pas tyre dhe politiken e tyre radikale që nuk dëshiron një marrëveshje, tha Adamović për Kosova Online. Moti sot do të jetë në mëngjes me mjegull tërë ditën në për Lugina, gjatë ditës plotësisht i vrejtur, por i thatë, temperatura me ullë të ditës do të jenë nga minus 4 deri në minus 1, kurse ajo më e larta nga 1 deri në 5 gradë Celsius.